تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gjithë lavdia i takon vetëm Allahut. Ata e falenderojmë, ata e lavdrojmë, prej ti kërkojmë ndihmë dhe prej ti kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes sonë dhe nga veprat tona të këqija. Ka udhëzon Allahu, nuk ka kush që e devion, dhe ka e devion Allahu, nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, i përzjedhuri dhe i dashur i tij, besniku për shpalljen e tij dhe kumtuesi i fesë së tij të njerëzit. Nuk ka lënë ndonjë të mirë pa e udhëzuar umetin drejt saj, dhe nuk ka lënë ndonjë të keqe pa e paralajmëruar umetin prej saj. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen dhe të gjithë shokët e tij. Mëtej, o besimtar, o robër të Allahut, ruhuni Allahut të lartësuar dhe pasurohuni me takwa. Takuaja është pasuri, pajisje dhe armatim kundër secilës vështirësi, shpëtim nga dënimi dhe rreziku në dynja dhe ahiret. Vlezër besimtar, Allahu e ka zbritur Kur'anin dhe e ka dërguar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të jetë udhëzim dhe udhërfyes për të gjithë njerëzit. Me të ndriçohen zemrat e errësuara, hapen shikimet e verbuara dhe pasurohen dhe pastrohen mendjet e turbulluara. Ka thënë Allahu i lartësuar, shëhru Ramadan e ledhi unzile fihi l'Kur'anu, hudan lin nasi, wa bejjinatin min el huda wa l'Furqan. Pra muaj i Ramazanit është aji në të cilin ka zbritur Kurani, që është udhërfyes për njerëzit, plot me shenjat e qarta për rrugën e drejt dhe dalues, dalues i së mirës nga e keqja. Zbritja e Kuranit dhe ardhja për nga merit sallallahu aleyhi wasallam janë mëshira e dhuruar, dhe dhuntia ofruar për njerëzimin. Ka thënë Allahu i lartësuar, wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin, dhe ne nuk të kemi dërguar ty, o Muhammed, përveç se si mëshirë për botët. Ky është udhëzimi i përgjithshëm që i përfshin të gjithë njerëzit dhe xhinët, udhëzimi i sqarimit dhe drejtimit. Kurse kur bëhet fjalë për udhëzimin e suksesit, suksesit për ta ndjekur udhën e drejtë, ai u takon vetëm njerëzve të devotshëm, të cilët e kërkojnë knatësinë Allahut. Ka thënë Allahu i lartësuar, dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Ky është libri në të cilin nuk ka dyshim. Ai është udhërfyes për të devotshmit dhe udhëzim për të devotshmit. Po ashtu ka thënë Allahu, laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Juve ju erdhi prej Allahut dritë, që është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe libri i qartë, që është Kurani. Jehdi bihi Allahu men ittaba'a ridwanahu subul as-salam. Përmes tij Allahu i drejton dhe i udhëzon ata që ndjekin pëlqimin e tij, që e kërkojnë knatësinë e Allahut. I udhëzon në rrugët e shpëtimit. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhni. Dhe i nxjerr nga errësira në dritë me lejen dhe vullnetin e vet. Wa yahdihim ila siratin mustaqim. Dhe i shpije në udhën e drejt. Allahu e ka zbritur Kuranin për udhëzimin e njerëzve, prandaj e ka bërë të lehtë dhe të kuptueshëm për njerëzit,
me qëllim që ta marrin fejnë e tyre dhe kuptimin e rrugës që i qonë tek knatësia Allahut dhe xheneti nga ky libër madhështor. Këtë qartësi e shton suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilin na është treguar çdo gjë, madje edhe për shpezët që i lëvizin krahët në ajër, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë dituri. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Walaqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikr, fa hal min mudakkir?" Pra, Kur'anin me të vërtetë ne kemi bërë Kur'anin të lehtë për të kuptuar dhe për të kujtuar. Prandaj, a ka ndonjë që ta marr këshillën? Dhe ka thënë Allahu: "Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu 'ala 'ilmin, hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun." Ne u kemi zbritur atyre një libër, të cilin e kemi shpjeguar hollësisht, që të jetë udhërrëfyes dhe mëshirë për njerëzit që besojnë. Kësaj qartësie i shtohet edhe sqarimi dhe shpjegimi në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Secila fjalë dhe secila vepër e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte sqarim për ajetet e Kuranit. Madje e gjithë jeta e tij ishte shpjegimi i Kuranit. Siç ka thënë Aisha radhiyallahu anha, kana khuluquhu al-Quran. Morali i tij ishte Kurani. Allahu i lartësuar ka thënë: "Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun." Ndërsa ty o Muhammed, ta zbritëm Kuranin me qëllim që t'u shpjegosh njerëzve ata që është shpallur atyre dhe që ata të mendojnë. Për shkak të qartësisë dhe udhëzimit që gjendet në të, Allahu na ka urdhëruar që të mendojmë rreth ajeteve të Allahut dhe t'i kuptojmë mirë. Madje qëllimi i zbritjes së Kuranit është që njerëzit të mendojnë rreth tij dhe t'i kuptojnë fjalët e Allahut. Ka thënë Allahu i lartësuar: "E fela yatadabbaruna al-Qur'an, walau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan katira." A nuk mendojnë ata për Kuranin? A nuk e analizojnë Kuranin? Sikur ai të mos ishte prej Allahut, do të gjenin në ta shumë kundërshtime dhe kundërthënie. Pastaj thot Allahu: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab." Ky Kur'an është një libër i bekuar që ne ta kemi zbritur ty për të menduar mbi vargjet e tij dhe që të këshillohen të mençurit. Për ajetet e Kur'anit nuk mendojnë vetëm ata që i kanë zemrat e vulosura dhe nuk depërton të ta udhëzimi. Ka thënë Allahu i lartësuar: "E fela yatadabbaruna al-Qur'ana am 'ala qulubin aqfaluha?" Val, a nuk mendojnë ata për Kur'anin apo i kanë zemrat të kyçura me drym? Bazat e fesë janë të qarta. Po, ka çështje që muslimani është i detyruar dhe ka obligim të pyes dietarët dhe të kthehet për gjykim të dietarët. Mirpo, ato që i ka të domosdoshme të di, nuk janë të vështira për të. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Huwa alladhi anzala 'alayka al-kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa ukhra mutashabihat." Është ai që ta ka shpallur ty o Muhammed librin, disa vargje të cilit janë të qarta e me kuptim të drejtë për drejtë. Ato janë themelet e librit. Kurse disa vargje të tjera nuk janë krejtësisht të qarta. "Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha al-fitnati wa ibtigha ta'wili." Kurse ata zemrat e të cilve priren nga e pavërteta, që duan shtrembrimin dhe devijimin, ndjekin vargjet më pak të qarta, duke kërkuar të krijojnë pështjellim dhe duke kërkuar të komentojnë sipas dëshirës së vet. "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allahu war-rasikhuna fil-'ilmi yaquluna amanna bih." Kullu min indi Rabbina, wama yadhakkaru illa ulul albab. Por kuptimin e tyre të vërtet e di vetëm Allahu dhe ata që janë thelluar në dieni të këtyre ajeteve. Ata thonë: "Ne i besojmë Kuranit, të gjitha këto janë nga Zoti ynë." Këtë e kuptojnë vetëm mendarët, vetëm ata që kanë mend. Pra tauhidi është i qartë. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a." Adhurojnë Allahun dhe mos i shoqëroni atij në adhurim asgjë. Cilësitë e Allahut janë të qarta. Allahu ka thënë:
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Si Allahu nuk është asgjë dhe ai është gjithëdëgjuesi, gjithëshikuesi. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pyet robreshën ku është Allahu, ka thënë mbi qiell. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam liroja se ajo është besimtare. Urdhë për të punuar sipas Kuranit dhe Sunetit është i qartë. Ka thënë Allahu ja ayyuhal ladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. O ju të cilët keni besuar, binduni Allahut dhe binduni të dërguarit të tij dhe paris juaj ose prizve tuaj. Wa in tanaza'tum fi shay'in fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Dhe nëse keni mos kuptim për diçka ose mos pajtim për diçka, ktheheni te Allahu dhe te ki dërguari. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Nëse besoni në Allahun dhe ditën e gjykimit, dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Kjo është më e mira dhe përfundimi më i bukur. Obligueshmëria e namazit është e qartë. Ka thënë Allahu wa aqimus salah wa atuz zakah. Pra faleni namazin dhe jepeni zakatin. Ndalesa e kamatës është e qartë. Ka thënë Allahu wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allahu e ka lejuar shitblerjen dhe ka ndaluar kamatën. Ndalesa e zinas është e qartë. Ka thënë Allahu wala taqrabu az-zina, mos ju afroni zinas. E kështu secila çështje që është e domosdoshme për besimtarin që ta di. Mirpo, shejtani ka vendosur një dyshim që njerëzit të largohen Kuranit dhe Sunetit dhe të ndjekin mendimet dhe ëndjet e ndryshme dhe përçarëse. Ky dyshim është Kuranin dhe Sunetin nuk mund ta kuptojë kush përveç muçtehidit të plot dhe të përgjithshëm. Kurse i tillë është ai që i ka këto e këto veti, duke caktuar kështu veti, të cilat ndoshta nuk i kanë plotësuar as Ebu Bekri dhe Omeri. E njeriu i cili nuk i plotëson, njeriu i cili nuk i plotëson këto veti, le të largohet plotësisht nga Kurani dhe Suneti. Dhe kam thënë, ai që kërkon udhëzim prej Kuranit dhe Sunetit, ose është zindik, ose është i çmendur, nga se është e vështirë të kuptohen Kurani dhe Suneti. I lartësuar dhe i pastër nga çdo mejt është Allahu dhe gjithë lavdia i takon atij. Allahu e ka sqaruar me të madhe rrëzimin e këtij dyshimi të mallkuar në shumë aspekte, me shariat, me kader, me krijim dhe me urdhra. Aq shumë është sqaruar kjo temë saqë është në kategorinë e diturive të domosdoshme dhe të përgjithshme. Mirpo, shumica e njerëzve nuk dinë. Thot Allahu i lartësuar: "Laqad haqqa al-qawlu 'ala aktharihim fa hum la yu'minun." Shumica e tyre meritojnë dënimin ton sa ata nuk besojnë. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-adqan fa hum muqmahun. Ne do t'u vëmë në qafë vargonë, të cilët do t'u arrijnë deri te mjekra, e kështu do të jenë si të mpirë. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Për ata thot ne kemi vën pengesë para tyre dhe pas tyre, e i kemi mbuluar kështu që ata nuk shohin. Dhe thot Allahu wa sawa'un 'alayhim a andartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Për ata është një lloj, i paralajmërove apo nuk i paralajmërove, ata nuk besojnë. Inna ma tundhiru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bil-ghayb fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Në të vërtetë, paralajmërimi yt i sjell dobi vetëm atij që ndjek këshillën, që ndjek Kur'anin dhe i friksohet të gjithëmëshirshmit edhe pa e para atë. Këti jepi lajmin e mirë dhe falje gjunahës dhe shërbim dhe shpërblim bujar. Allahu më bekoft mua dhe ju me Kur'anin dhe Sunetin, në e bëft të dobishëm se cilin ajet, se cilin përkujtim dhe se cilin urtësi. I them këto fjalë dhe kërkoj falje për mua dhe për ju nga se cilin mëkat dhe gjuna. Kërkoni falje tek Allahu, sepse ai është falësi mëshiruesi. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه أجيت الأفضية تكون الله برسسل المرسي أعطى فلندرويم برجدو سكسس ذجدو ذنتي
Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt pas Allahut një, i cili është i pastër nga çdo rival dhe ortakri. Dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, i cili thirri për udhëzim, drejtësi dhe mirësi. Salavatet dhe selamet të shumta të Allahut qofshin për të, për familjen dhe të gjithë shokët e tij. Mëtej, kini frikë Allahut dhe ruhuni zemrimit të tij. Në këtë ruajtje janë shpëtimi dhe fitoria. Robër të Allahut, ruhuni prej atyre që ju largojnë nga Kurani dhe Suneti me dyshime shejtanike. Ata të cilët thonë se Kurani dhe Suneti nuk mund të kuptohen. Me këtë, ata e përgjenjështrojnë Allahun. Allahu ka treguar se Kurani është i qartë, si në ajetet që i lexuam më herët, ashtu po gjithashtu edhe në shumë ajete të tjera. Ka thënë Allahu fa innama yassarnahu bilisanika la'allahum yatadhakkarun. Ne kemi bërë të lehtë Kur'anin në gjuhën tënde që ata të mund të marrin këshilla. Si do të na urdhëronte Allahu që ta ndjekim Kur'anin dhe Sunetin nëse ata nuk ishin të qarta? Allahu thot: Qul ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul. Fa in tawallaw fa innama 'alayhi ma humila wa 'alaykum ma humiltum wa in tuti'uhu tahtadu. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Thuaj, bindjuni Allahut dhe bindjuni të dërguarit. Nëse shmangeni, nëse largoheni, ta dini se ai është përgjegjës për detyrën e tij, ndërsa ju për atë që ju jeni ngarkuar. E nëse i bindeni atij, nëse i bindeni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të jeni në rrugën e drejtë, kurse i dërguari është i detyruar vetëm që të përcjell qartë mesazhin që ja ka dërguar Allahu. Pra nëse i bindeni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë jeni të udhëzuar. E kush i largohet udhës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai është në devim dhe ai i ndjek vetëm epshet e veta. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum." Nëse ata nuk të përgjigjen ty, dije se ata i ndjekin epshet e veta. "Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Allah?" Inna Allahe la jahdi l'kallme dhalimin. Dhe kush udhëhiqet nga epshet dhe dëshirat e veta pa udhëzim prej Allahut, sigurisht se është i më i devijuari. Ku ka devim dhe humbje më të madhe sa i që i ndjek epshet e veta pa udhëzim nga Allahu. Sigurisht Allahu nuk i udhëzon njerëzit keqbërës. Këtë Allahu e ka sqaruar me shëriat, si në jetet e lartë përmendura, me kader, me krijim dhe me urdhra. Kush e do udhëzimin e ka librin e Allahut, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjalët dhe veprat e sahabeve, tabiinëve dhe gjeneratave që i ka lëvduar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka fjalët dhe sqarimet e dietarëve të umetit, i ka dietarët për t'i pyetur. Por kush nuk i do këto, ai ndjek andjet e veta dhe nuk e ndjek knatësinë e Allahut. O robër të Allahut, dërgoni salavat dhe selam, Allahu i ruajt për Muhammedin të dërguarin e Allahut, si që ka urdhruar Allahu në librin e ti, dhe ka thanë, inna Allahe wa melaiketahu ju sallu në alen nëbi, ja e juhen ledhina amenu sallu alaihi wa sallimu teslima. Vërtet Allahu e bekon të dërguarin dhe melaiket e ti luten për të me salavat. O ju që keni besuar, lutuni për atë me salavat dhe përshëndeteni me selam. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Men salla alayya salatan sallallahu alaihi biha 10, kush më dërgon mua një salavat, Allahu atij i jep salavat 10 herë. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala 'abdika wa rasulika nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Warda Allahumma 'an al-khulafa'i ar-rashidin al-a'immati al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وانكر لنا ولا تنكر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين لك شاكرين لك رهابين لك مطيعين إليك مخبتين لك أواهين منيبين.
اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة صدورنا. اللهم وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.